Kandidati i Partisë Demokratike për Kreun e Bashkisë së Tiranës, Halim Kosova, u takua me banorët e Kodrës së Kamzës e vizitoi tregun e asaj zone. Rënja e fuqisë blerëse dhe papunësia e kanë goditur shumë këtë pjesë të kryeqytetit. Gjatë bashkëbisedimit me qytetarët dhe tregtarët, Kosova u angazhua që bashkia do të bëjë gjithçka për të lehtësuar barrën e rënë tregtarëve e për të krijuar vende të reja pune. Fillim vitin e parë punova, domethënë, në mendrimin e qeverisë ka rasë deja, domethënë. Duke pa mjerimin, është një lloj nxitje se çfarë duhet të bëjë bashkia që çon të gjitha mundësitë e veta mos bi dakord me këtë situatë. S'ka punë, çfarë bësh? S'ka lek. Bashkia do bëhet të pamundur, sepse e kemi të qartë që nga çdo gjë shkon, problemi është puna, rënja e konsumit, rënimi i biznesit. Çka ka bashkia në dorë se s'bën? Teksa ka premtuar se ai do të bëjë gjithçka për të ndihmuar biznesin dhe njerëzit në përpjekjet e tyre, kandidati demokrat teksoi se ai e ka platformën e duhur që kjo situatë vështirë të tejkalohet. Shumë dobë për zotë. Shumë gjumë. Me qëra 200 milek. Jo me ja. 200 milek për zotë. Plus si nga kërkojnë tatime, nga kërkojnë për taks për peshorën, në taks për gjithë shohën. Së nga lanë një ditë nga heshin, kajtë nga i marën, që asë nga bojnë. Bashkia do tjetë e gashme, do tjetë prani të bëgjë. Ishalan. Ndërko, mjaft njerëz ankohen për nivelin e lartë dhe papunësis, veçanërisht mes të rinjve. Për këtë qëllim, kandidati Halim Kosova tha se projekti i ti, për të ndihmuar financiarisht të rinjt në sipërmarrjet e tyre, do të ndihmojë në zgjidhjen e këtij problemi. Gjithë rinia janë duke net në përshpi, janë duke kaluar një stres për papa. Mjerë, ajo qeveri dhe ajo bashki që nuk bën atë që duhet për rinin. Ne kemi disa plane konkrete që kemi diskutu me të rinjt, se si t'i afrojmë mundësi, punësim, ose qaj desh ka në t'ju një t'i ndihmojë me financime, me këpunët. Vetëm që duhet gjithë lëvizin, ideet e tyre ne do t'i mbështesim, t'i bëjmë realitet.